Që prej ditës së parë që ai ka shkelur në Portokalli, e kemi mburrur vazhdimisht për klientelën e pashoqit që ka pasur. Nga i parë tek i fundit personazhe VIP, personazhe publik. Po, po jo gjithmonë gjërat shkojnë ashtu siç parashikohen. Ndodhen edhe gjëra të papritura, por si do t'i menaxhoj ai, do ta shohim tani. Kamarieri. Ua, më bëri ujo për kokë plaku, thonë. Ka tre mandate që më rjedh kjo lavamani. Po e shita lokalin për këtë duhe shes. Qyqja, këm robi as këtu. Ka një krejtë qunat Gjermani, mraf pika. Ska ngell kom maskli, kom danoci këtu. Qësh kësh? Oh, ka njëri këtu. Lali. Oh, hajde, hidraulik, hajde. Dhe qëko, ik. Ik se shpërndajnë dhurata të sheshi, ik, dhe qëko. Qa temo shpërnda dhurata të sheshi, qyqja. Qa batut hidraulik o drejq. O, dhe qëko, do marrë zhja, po jo se kam pun, po të themore. Baba, se si mduket si filmi parë kjo me hidraulik mua. Do ma bësh i kafe? Më qiko shumë filma se të prisën shtytë, po shko. Ua, ju mërë dhe goja. Ej, po mirë, më falë. Falim derit. Qek edhe regjizor këshu, e? Shejtan? O, vla, qko, qa do bësh tani, do pje shpet se do laj filxani se kam pun të jam orbur se më të shmënde, o, vla. Po si ta pi shpet, më do ta shioj kafen. Pas taj robje, bëj dorë mua bet me tjetrin. Kam pun, po të më lishtë të bëjtë të... Ke pun, do të vja ty të ta japi dorë. Nuk do të dorë kjo vlaqko, do kraun kjo puna, po ullu atë i më lirë atë, po të më dhamë. Lëmë se së përgjizirë, do të se jam bërë pelë, gore. A, që ka bërë pelë. Oh, o motra, motra, vazhdo se kemi pun, haj. Unë u futa se pas që ishte hapur, po... Bravo, si që fute rase ata një shushke, hec! U guca, më falë që isha aty. Qa të duhet, më zdoj gjë? Unë për një kafe erda, për me sa shot që në keni të zënë. Po, i zënësh, i zënësh, hajde! Jo, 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 po tani mos të prishgoj, unë shiko pjatë kafe në aty, lej klientu. Erda, direkt. Oke. Kafe doj, ja? Po të presë, po. Ja ke gjithë shefmi. Të ta bi një pjotje? Pa tjetër. E ke bezdi që e ka që bugur? Ua, faleminderit. Ti se pas ke bezdi që e ka që drejt për drejt, a? Jam qik spontan të jem drejt. Nuk kam më bugur se kafe me komplimenta. O, djali, djali, ma bëj kafe tjetër. Ako ma s'ke i kur t'je, va? Urdra? Të kam parë shpeshtu në 2-3 erë të kjo rruga, që ne këtej? Po, e kam punë në këtu afer unë, jam kontabilistët e një biznes. Sa mi e zi edhe unë jam një qikeq me këto... Jam qikeq me këto punë të kontabilitetit, sigur të mjepje një dorë. Po, pa tjetër të ndimoj unë, pse jo? Si, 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 po kur tash unë të japi dorë? Dua dorë... Dua dorë të këto punë të kontabilitetit, ore, jo dorë të qërë si papagallë, bërë i aty, ore. Hajde, me lej lafet. Më tëra, po... Tenisi të pëlqenë si loj? Po, më pëlqenë shumë. Po, vdes dhe unë, maroj për tenisin. Sidomos, kura i tenisi e godit topin dhe abën... Aha! Aha! Ore, o, bla. Hajde! Doar sarë në kime sot për kokë të plakut që zdo ketë spital trome të të maro, po mire... A dërë qonë, bëj kafe, le lafet, klienti ka të drejt, që që shërpim tu? Ti bëj një kafe se është klient, nuk kam qa bëjtëm... Pa tjetër, presën se pushim janë. Ma se shifin nga mrapat... Hajde, kafe! Qa shërpimi skandalos?
Po ta bin kalçuk vlaçko se s'ka filxhoj më. E duan filxhan se ashtu e shijoj. Edhe si që përthosha... Lali, djali, s'ka sheqer. Më falet, jap dhe një sheqer. S'ka sheqer. Në arem lirat, mos më folin më po të lemonet. Më falje se klienti ka këto. Djali, mëra luga. Êshtë klient, dhe di qoj luga. Qa ti vësh? Ej, ej, o. Mos më folj më kur jam me klientët për kokë të plaku, po të them dhe një rovla se do t'i marrë këto leshët që i ketë do lidh lavamanin me këto. Kjo duket e pisma, la i dhjerë. Motra, ti ku e ke shpinë? Të një se njëshë? Po qa po ndodhë, qa s'ka taksi, qa? Ka taksi. Po pëse si kë shpi pra, katëror? Ua, që pun ka ky? Falim deri. Mos i full klientë, po të ndhe një rori, rihre atë ku mbaroj punu. Ej, për kokë të plaku t'je një bukori shumë e rralë. Falim derit. Edhe sytë po të shkëllqenë si kur ke lente. Apo... Shkëllqenë më shumë pa lente? Por si frasë poetike ishte shumë e bukur. Diçka e tillë. Ishte shumë gazmar. Po na vjen me diell. Djali, keni banjo këtu? Po kam olla, kam një zogzi, nisu para se vi unë. Nesër në mëngjes mund dal në liçeni zakonisht. Do vish bashkë të bëjmë një kickboks? Po, patjetër jam e lirë. Vetëm se pas boksit, do më hedhësh drejt tezja, se ka ditë lindjen ajo. U çyçi. Po ti thua që ka ditë lindjen tezja? Jo, jo, s'ka. A baba gjymeri i madh ti. O djali, hajde këtu një herë, hajde pak. Hajde. Një sekond, më fal, ha. Patjetër. Çka ke një rrobë, se s'po të marr vesh. Do më lësh të mbaroj këtu punë apo jo? Sa i mirë je kur bëhesh me nerva drejt. Nuk ka gjithë halje, po në mëra përse jam njështë për të mërë mërë, mos të bëmë s'ke naturë, o shë. I këta një dhe mos majtë e këtu për të mërë, mos li me njështë aty për të mërë. Vi këtu së më lë ti, ola. I këja ndi së më lë Donaldi të flasë i ku të vete unë, ola. Dëgjo, unë për iki, se u bezdisa shumë, për ju le vetëm të dyve, se këtu as nuk të dëgjo njeri, as nuk le njeri të mbrosh një fjalli. Po, shqyqyr mi se the i fjall të mom, hec! Mos të gjohet dhe qafë në gjohet dhe... Shmet. Ise më pritë tu, më pritë tu, se do vjen, do vjen. Bjem qik lekët shpeti, jo, va. Qak, bjem lekët. Do e mbyllësh? Do e shes fare, bjem lekët. E shet me veten brënda, apo... Veten, pa veten, ove. Po bjem lekët tiki, po tem se bëm preta jo. Po meri lekët, ore. Ku ti marë, va? Këtu. Baj më që ka më në bërë, përko këta bjem lekët... Po qa da bësh ti ore, mistrejt? Jam atarua, që është kështë bënda? E di që të bëjt turbin e lagje sula për jo? Mos bërtit, mos bërtit. Shushë bëjt klintje? Mos bërtit, mërë. Kam katar okë të të lusë, ma e pëtë, ma e pëtë, ma e pëtë, e cë drejq. Do vi nesër. Ta trego ju, baj më që ka për të bërë. Po është lokal jo, të ku ikën, të